të bombarduar me gjithë farë lajmesh e rrëfimesh dhe të sfiduar në nervat tuaja nga forca provokuese e zakoneve të jetës përditshme, ju keni drejt të ankoheni, të mendoni se e dini më mirë këtë apo atë, të alarmoheni nga kjo apo ajo, pse u bë kështu, s'u bë ashtu, keni drejt mërziteni, acaroheni, hamensoni lloj-lloj gjërash, e madje edhe të më shani, akuzoni, ofendoni mua. Por askush nuk ka drejt të vërë në diskutim dobinë etike të kufizimeve skandaloze që po ju imponohen të gjithëve dhe të shkel ligjin special dhe urdhësat ekstreme, të cilat më ka rënë mua barra t'ju komunikoj në bazë këshillimeve me ekspertizën e praktikat e vendeve të tjera, në bazë të orientimeve të Komitetit Teknik të ekspertëve dhe të vendimarrjeve të sugjeruara nga Ministria e Shëndetësisë. Kjo, të dashur miq, nuk do të jetë një luftë e shkurtër dhe nuk ka asnjë lidhje me një lojë ku kam qefti në rang kombëtar, të cilën mund ta mbarojmë duke mbyllur një fundjavë apo 1 a 2 javë të rënë shtëpi. Askush nuk e di, askund në botë, sa mund zgjasë kjo luftë me armikun e padukshëm, që siç e shihni po mbyllën shtëpi një nga një popujt e mbar planetit, duke kapur gafil dhe fuqit më të mëdha ekonomike dhe teknologjike të globit. Ajo që dim dhe që të gjithë, një nga një, po e pranojnë dhe po i nënshtrohen pas ngurimesh të kuptueshme dhe vonesash të dëmshme, është se i vetmi ilaç për t'i lehtësuar plagët e mëdha dhe ulur numrin e viktimave të pashmangshme të këtij virusi, cili nuk është gjendur ende ilaçi, është kufizimi drastik i lirisë sonë të lëvizjes dhe distancimi deri në absurd nga njëri tjetri. Por, nga ana tjetër, sfida e tmerrshme për vendimarrësit dhe liderët e vendeve është të shohin jo vetëm se si të mbyllin rrugët e komunikimit për vendin, komunitetet, familjet, e deri brenda vetë familjeve për ata që janë të moshuar, po të garantojnë që pas lufta të mos jetë një tatpijet pa rrugdalje drejt humnerës ekonomike. Sikur shërbimi shëndetësor, ushqimet, ilaçet, dritat, uji, siguria, pensionet, rrogat e atyre që sot janë punë po në shtëpi, por s'mund të jetojnë muajin tjetër vetëm me ajër, kuptohet, të mos vareshin nga paratë që prodhon zinxhiri ekonomik i vendit, po të vinë nga qielli, atëherë me drejtën e Zotit, unë që më qelloi të jem sot lideri juaj dhe që edhe sikur t'jap çdo gjë që kam, nuk kam si ikë kësaj përgjegjësie, duhet varesha nga këmbët madje në Sherin Skënderbej, për mos mbylljen e të gjitha frymtarive prodhuese. Por ju lutem të gjithë ta kuktoni, se të mbyllësh aktivitetin prodhues sot është njësoj si të heqësh gjithë Shqipërisë, pas 2 apo 3 muajsh, aparaturën e frymëmarrjes drejtuar që mban në jetë një organizëm gjendje të rëndë pas infektimit nga ky virus, i cili po sprovon jo vetëm trupin dhe trurin ton, po sprovon Shqipërinë. Kjo do të ishte vetvrasja e drejtuar e një populli tërë dhe kjo nuk ka për të ndodhur. Ju thash, kush e kupton këtë apo nuk do ta kuptoj, le të më shaj dhe të më akuzoj sa të doj. Nuk ka problem dhe madje sinqerisht e mirëkuptoj me gjithë zemrën. Mjafton që të mos shkel rregullat që i takojnë si individ dhe ai e ka bërë detyrën, unë jam i lumtur. Ama të jemi të qartë, vendimi për mos mbylljen e aktivitetit prodhues nuk do të thotë në asnjë mënyrë sakrifikim i shëndetit atyre që duhet me dorëmos të shkojnë punë. Absolutisht jo. Ne, Shqipëria, ishim të parët në Europë që mbyllën shkollat dhe kemi qenë në çdo hap në rreshtin e parë të vendeve në ekzekutimin e masave shtrënguese. Por asnjë vend, asnjë ekspertizë, asnjë llogari dhe asnjë fantazi ekonomike nuk e ka përfshirë deri më sot pjesën kritike të zinxhirit ekonomik në planin e masave drastike të kufizimit të aktivitetit njerëzor brenda territorit. As edhe një. As Italia, tani që flasim, nuk ka mbyllur fabrika. As Izraeli që ka mbyllur në karantinë detyruar mbi 100.000 vet dhe që i dënon me burg nëse e shkelin, nuk i ka mbyllur fabrikat. As Franca që nesër kalon në shtetërrethim total, pas orës 18 të çdo dite, nuk do të mbyll asnjë fabrik. Madje ne, deri tani që flasim, jemi po ashtu i pari vend që mbylli totalisht transportin publik, qytetas dhe ndërqytetas në rang republike. Apo jemi ndër të paktët akoma me sanksionet e reja për këmbësorët që hynë fuqi nesër.
Kur Kina mbylli Wuhanin me 40 milion banor, hapi fabrika fason për prodhimin e maskave. Dhe sot që flasim, vendet po bëjnë ditën gjë, njëra pas tjetrës. Asnjë vend, as edhe një vend nuk është gjetur i përgatitur me gjithë sasinë e nevojshme të maskave për përdorim masiv dhe respiratorëve mjekësor për pacientët në gjendje të rëndë. Kudo është shpërndar tani më stoku i ashtu quajtur këtu i skaduar dhe po ngrihet në shpejtësi marrëmend se një industri e tërë për prodhimin e maskave, ashtu si kundër vendet kanë ndaluar qyshherët eksportet e materialeve mjekësore që duhen në përballimin e kësaj situate. Po çfarë thonë ekspertët kudo në botë për ata që duhet të shkojnë me patjetër në punë? Masat mbrojtëse në një mjedis të kontrolluar pune në hallkat kritike të xhirit ekonomik dhe zbatimi i këshillave nga vetë punojësit për të ruajtur distancën, larduar, të shmangur kontaktet fizike, funksionojnë. Ne u kemi kërkuar pa pushim kompanive të marrin masat e thjeshta, por të domosdoshme për të mbrojtur personelin. Dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm me ta. Kemi përcaktuar në aktin normativ masat speciale ndëshkuese për kompanitë që do të kapen në shkelje dhe kemi në terren grupet e inspektimit. E di shumë mirë, nuk diskutohet se idealja do të ishte që e nesërmja e afërt na garantojë nga Zoti dhe asnjë frymë e gjatë mos dilte nga dera e shtëpisë. Por Zoti na ka dhënë fuqinë e shpirtit dhe të mendjes që nëse duam t'i përdorim sa dhe si duhet, mund të bëjmë mrekullira për njëri tjetrin dhe për vendin tonë, përsa punët e tjera na i ka lënë ne, njerëzve. Prandaj duhet jemi të qartë fare, motra dhe vëllezër, kjo është luftë dhe luftë jemi një, po si jemi dot të gjithë njësoj. Se disa prej nesh duhet dalin sidoqoftë sot nga shtëpia, që kur mbaroj lufta, mos na zërt gjithë brenda shtëpia jone e përbashkët. Ndërkohë, sigurisht, lufta do të na mobilizojë të gjithë dhe të na vendisojë se të gjithë do të japim diçka nga vetja. Të gjithë do të ulim shpenzimet e zakonshme dhe do të ndryshojmë planin e ekonomisë sonë familjare përkohësisht, vetëm përkohësisht, sepse nuk mund të rrim këto javë në shtëpi si në pushime të detyruara, ku meqenëse na lënë dalin, ham e pim edhe më shumë se zakonisht, ndërkohë që shumë kujt duhet i gjendemi dhe të sigurohemi që mos mbetet pa ngrënë asgjë, nëse nuk shkon të punojë për shumë ditë. Pa diskutim, kjo nga ana tjetër nuk do të thotë se ata që kanë një rrogë për të marrë në fund të marsit, në ato hallkat ekonomisë që janë kputur përkohësisht, ne do t'i lëmë në dorë të pronarëve të sipërmarrje private. Në asnjë mënyrë. Sipërmarrjes nuk mund të delegohet mandati i solidaritetit shoqëror që zgjedhësit e këtij vendi ja kanë dhënë qeverisë që unë drejtoj. Dhe më kanë besuar mua kur kanë shnuar kryqin në krahët e emrit tim flet në votimit. Atë kryq unë e kam mbajtur në çdo ditë të rrugës që kemi bërë së bashku, me mirënjohje, me përkushtim dhe me vetdijen e plotë se nuk është asgjë tjetër po privilegji për të mbajtur barrën më të madhe në familjen shqiptare dhe të mos lënë kurrë vetëm, pa bërë kurrë asnjë dallim mes atyre që më kanë dhe atyre që nuk më kanë votuar. Prandaj, konkretisht, ne do të kemi shumë shpejt brenda kësaj jave planin e garancisë financiare për pagat e të gjithë atyre ndër ju që ju përgjigjet thirrjes për luftë duke lënë punën për të futur në llogarin e shtëpisë tuaj. Motra dhe vëllezër, keni dëgjuar këto ditë për televizione, kaq miliard do javë Amerika dhe kaq miliard do javë Gjermania. Kaq miliard do Italia dhe kaq miliard po e Franca. Nuk po ju këtu tek ato që keni dëgjuar dhe do të dëgjoni për ditë nga ata që s'kan asgjë në dorë dhe që e kanë kollaj t'ju japin edhe nën e bab. Ata ju e kam lënë juve të gjykoni sot dhe mundësisht mos t'i harroni nesër për gjitha çudirat që ju thonë, pa pasur jo gjë në dorë, po asnjë minimum ndërgjegje në këtë luftë ku nuk bëhet politikë mes partive dhe lehaqenieve mediatike, ku zhvillohet një betejë pëllëm për pëllëm mes një populli të tërë dhe një armiku të padukshëm që i kanozet njerëzve tanë më të dashur, më të moshuarve dhe më të dobtve fizikisht mes nesh. Ne jemi Shqipëria, ne nuk jemi as Gjermania dhe as Franca. Dhe nuk i kemi as miliardet e tyre, as ekonomitë e tyre, po kemi këtë shtëpinë tonë të vogël në lagjen më të varur të Europës, ku po bëjmë gjithçka mundemi për atë dheun e fëmijëve tanë nesër. Prandaj sot nuk mund t'i lejojmë vetes në asnjë mënyrë të bluajmë kockën e ekonomisë tonë, duke harruar se pas një muaj, a 2 muajsh, a 3 muajsh, ky armik që ka hyrë mes nesh do shporret dhe ekonomia do të jetë aty në shërbim të jetës normale. Dhe nëse tani të gjithë jemi të përqendruar me plot drejt tek vetja, familja, shëndeti ynë, i lutem mos e harrojmë se nuk jemi të gjithë në shtëpi pasi kemi lënë punën, sepse disa nga ne
jo pak janë çadër, apo në shtëpitë e botës me qeran që ne, unë dhe ju u paguen, pasi ata e humbën shtëpinë. Kjo që na ka rënë shumë herë më të mërshme se tërmeti që na ranë në dorë, por atyre që uraç aty mbi kokë, nuk mund dhe nuk do t'ju themi na falni, po ju do prisni tani, se ne nuk e nisim dot rindërtimin e shtëpive tuaja, se legët që kishim për ju na I mori korona. Korona pa korona, ne do të nisim rindërtimin e shtëpive, shkollave, spitaleve dhe qendrave shëndetësore, sapo korona të shporet nga shtëpia jone përbashkët dhe të gjithë të dalim në punë për Shqipërinë. Siç u kam njoftuar, kisha një bisedë telefonike me presidenten e Komisionit Evropian, zonjën e nderuar dhe miken e çmuar të familjes son, të shqiptarëve, Ursula von der Leyen. Biseda u shtyr në orën 7:30 pas pak me kërkesën e sjellshme të presidentes, e cila merr vëmend lehtë se çfarë kërkesash ka. Por një arsye pse do të bisedoj me të është pari që ti kërkoj, se përtej kësaj situate financiarisht të jashtëzakonshme për Bashkimin Evropian, fondet që BE-ja premtoi në konferencën e donatorëve nuk do të ndryshojnë destinacion, sepse plani ynë për rindërtimin as nuk shtyhet, as nuk ndryshon. Madje sot, pikërisht që sot tani që flasim, ne kemi nxjerrë edhe thirrjen publike për tenderin ndërkombëtar të shkollave. 7.9 miliard lekë. Pra, 79 milion dollar pa të vëshët për shkolla të reja, për 59 shkolla të reja. 8 konvikte ju ndërtohen nga e para në Universitetin Bujqësor dhe 4 konvikte të reja në qytetin Studenti. Këto dhe 8.7 miliard për shtëpitë që tani më janë shpallura prej disa ditësh, bëjmë plot 16.6 miliard, ose 160 milion dollar, të cilat kjo qeveri as nuk do t'i lëviz nga destinacioni, as nuk do t'i lërë pa paguar në kohë, edhe sikur të gjithë donatorët na thonë, ndjes t'i kam, po tani kemi koronën. Pa diskutim që arsyeja tjetër e bisedës me presidenten është domosdoshmëria etike e rajonit tonë që në përballimin e luftës me koronavirusin, Bashkimi Evropian të mos e përjashtoi Ballkanin Perëndimor, pra dhe Shqipërinë, si vend I këtij rajoni, nga perimetri I eksporteve të materialeve të pajisjeve mjekësore. Në përpjekjen e dur dhe legjitime për të urfikuar proceset e brendshme të tregtisë mallrave që lidhen me shëndetësinë, duke kërkuar të adresoj atë që përmenda më lart, segmentimin e vendimmarrjeve në një konfuzion mes vendeve të vendeve anëtare për eksportin e maskave nga njëri tjetri, respiratorëve e tjerë, Bashkimi Evropian nuk mund dhe nuk duhet në asnjë mënyrë ta përjashtojë Ballkanin Perëndimor nga aksesi tregtar në këto mallra kaq esenciale për shëndetin e popujve tanë. Pas bisedave në rastet do të nevojitet, ne si qeveri e Shqipërisë kemi përgatitur një nisëm rajonale për të adresuar si 6 vendet e Ballkanit njëzëshëm këtë nevojë në drejtim të Bashkimit Evropian. Të dashur bashkëqytetarë dhe bashkëqytetare, ndjes që do të bëhem shumë I bezdisshëm këtë luftë, fati I cilës varet nga forca e nervave dhe kudurimi, kjo cilësi jo e spikatur e jona si popull, do të testohet rënd, ditë pas dite. Por ju lutem, bëni durim. Nuk do ta kemi të lehtë, nuk do të zgjas një javë, as 2, as 3. Duhet mësohemi me faktin se askush nuk e di sa do të zgjas. Por nëse ka një gjë që e din të gjithë me siguri absolute, është se sa më shumë të durojmë sot, aq më pak të dhimbshëm, do ta kemi bilancin e kësaj lufte të poshtër dhe aq më pak të vështirë do ta kemi ringritjen ekonomike pas luftës. Bëni durim dhe keni besim. Sa më të vetëdijshëm të jemi për dobinë e kësaj vuajtje kolektive, familjare, individuale, aq më të pranueshme do ta kemi pas saj rrugën e lehtësimit, si individ, si familje, si popull dhe si vend. Unë kam shumë besim. Dhe durimit ju e dini e kam shumë stërvitur fal jush. Prandaj keni besim dhe kur humni durimin, merruni me mua. Kështu stërvisim dhe forcojmë njëri tjetrin. Zoti shqiptarëve është I madh dhe do të na jap të gjithë forcën që na duhet për ta fituar këtë luftë, duke e bekuar pa kursim Shqipërinë. Faleminderit.